u bë një kapërcim në trajtimin e këti problemi për firmëtarët e pavarësisë. Dhe u kalua direkt në sistemin komunist, që u dënuan, u ndëshkuan, dhe harrohet që ka pas një sfidë tjetër të madhe historia e Shqipërisë, që është lufta e dytë botërore. Kjo duhet nënvizuar, sepse edhe në vëndet e tjera ka ndodhur, Napoleon Bonaparte ishte revolucionar në 1789, dhe u bë perandor, do me thënë mohoj vetë vetën, rëdzoj monarkin, dhe pasaj u bë akoma më keq, u bë perandor. Po kjo s'do të thotë që duhet hedhësh poshtë revolucionin francez. Peteni ka qenë heroi i Francës luftën e parë botërore. Ju po thoni me këtë që s'duhet hedhim poshtë çfarë? Në luftën e dytë botërore, Peteni bashkëpunoi me gjermanët dhe francezët e internuan. Pa. Nuk e vran, e internuan. Kështu ka ndodhur dhe edhe në Angli, me shumë tjerë që kanë bashkëpunuar. Tani mos hyr në historitë jo, jo, nuk se ju hyt ke djali dhe ke vajza, domethënë djali dhe vajza është tjetër gjë. Ne flasim për heronjt në trajtimin që i ka bërë regjimi komunist firmtarëve të pavarësisë. Tani ne jemi për regjimin komunist tu, ne jemi për këtë ngjarje të madhe, datën 28 nëntor. Ju e shtyt, ne të gjithë është histori e ditur ajo. Po Ismail Kemali nuk e ka hedhur njëri poshtë. U hodh poshtë Kazim Koculi se ka qenë dhe ai një nga heroi luftës Vlorës. Mirë po, pasaj u bë me italianët, u bë prefekta, nuk e di çfarë u bë, i Vlorës. Do të thonë jeni duke amnistuar, sepse gjatë regjimit, ata që bashkëpunuar... Po, nuk amnistoj asgjë nga regjimi. Po, unë po them që ka pas një sfid, ka pas një ngjarje të madhe, historike, luftë e dytë botërore... E cila duhet relativizoj vlerën diktatoriale të regjimit? Ajo luftë është bërë... Dhe a duhet përdorur sot politikisht ende? Të lutem, Grida, mos më ndërprit. Ajo luftë është bërë me Skënderbeun, me simbolin e Skënderbeut dhe të Ismail Kemalit, që të dihet, dhe të flamurit shqiptar, d'akord? Me atë është bërë. Tani, në atë luftë ka pasur edhe nga ata të Vlorës, të cilët qëndruan kundër nazifashizmit, dhe ta themi dhe këtë, apo jo, dhe të cilët janë nderuar. Ka qenë, ka të tjerë që kanë qenë asnjanës, nuk u përzien, dhe shpëtuan valën e parë, mund ta kemësuar valën e dytë të persekutimeve, në kohën e regjimit po flasë. Por, të themi këtë, që nga firmëtarët e Vlorës, përfshin dhe Mitat Frashin, që edhe Mitat Frashin nuk e njef mirë kryeministri. Se Mitat Frashin, i cili... Jo, jo, prit, maroj. Prit, profesor Gjufi, këtë argumentim dhe kalojmë këtë. Pra, Mitat Frashin, i cili ka qënë një ndër luftëtarët më të mëdhenj, në fillim të viteve të shekullit, kundër shovinizmit grek, kundër politikave greke, kundër shtypjes së çamve, Mitat Frashi, kur e pa që ju largua pushtetit, në maj të vitit 1924, ka bërë një marveshje të propozuar nga i vetë me të djathën greke, me atë që masakroj çamët, për kryimin e një shteti të përbashkët greko-shqiptar, ku Ministrinë e Mbrojtjes dhe shërbimin e jashtëm do e menazhonte Greqia. Ky është një shëtrim i fortë që thoni unë. Ky është një dokument. I dokumentuar ose jo, erajt e sot është spekulim. I dokumentuar dhe nga 5-6 dokumenta. Nga si patizanti. Edhe një letër me firmën e Mitat Frashin. Nga si patizanti më i madhë i Mitat që është zoti është Grida. Ky më i kolonjës. Uran Butka e ka botuar dokumenti, shkojnë e shifni. Uran Butka ka botuar dokumenti për Mitat Frashin. Dhe është me letrën, me dorën e Mitatit e shkruar. Është tjeshtë, në mesin e luftës ka pas propozime nga më të ndryshme. Dhe sigurisht ka dhe një propozim të ngjashëm që ngelit tjeshtë një projekt ide dhe nuk ka marveshë. Tani gjatë luftës edhe me... Ka shkuar dhe nga Italia, vlajde, dëgjo mua. Ka shkuar nga Italia, ku ishte internuar Mitat Frashin në 27-ën, ka shkuar në Athin për të rilançuar të marveshën. Se nuk ja pranuan grekët, ta dish, në 24-ën nuk ja pranuan grekët. Unë t'ja përsh direkt titun e traktarit. Dhe madje, e gjithë teza e kolaboracionizmit gjatë luftës është përdorur dhe keq përdorur nga komunizmi pikërisht për të vrarë kundërshtarët potencial politik. Edhe mund të jetë keq përdorur, nuk e mohojnë. Ky është diskutimi. Edhe mund të jetë keq përdorur. Antare partisë fashiste, apo edhe pasardhësin e vetë Ramiz Alin që ishte te rinia fashiste, dhe që kishte edhe një tufë njerëzish të tjerë që ishin dhe antarë të Këshillit të Lartë fashist, që punonin me Enver Hoxhën.
kjo që tezë që ka rënë. Por, ndryshua rrugë. Nëse ne përdorim historinë për momentin dhe të ditës sigurisht, pra kryeministri këtë bën. Ai nuk është i njohur si historisë, sepse duket që gërmon për historinë, por e përdor për interesat e veta. Përdorimi i Haxhi Çamilit, Elvisës së tij, lidhet me momentin e ditës të mënyrës se si ai e antagonizon dhe e sulmon kundërshtarin e vet Sali Berishën. Sigurisht, kryeministri më pas përdor dhe element tjerë të historisë. Ela bie krenohet në gjithë botën për shpëtimin e hebrejve që ndodhi gjatë luftës në Shqipëri, por ndërkaq ta hebrejnë i shpëtuan këta që cilësohen kolaboracionistë rastar. Atëherë duhet ta ndajmë mendjen, me kë jemi ne? Duhet krenohemi me mbrojtjen e hebrejve, edhe i themi gjithë botës çfarë bëmë ne, apo themi që kjo elitë politike që ishin etrit e kombit shqiptar, na pas kanë qenë kolaboracionistë.